Në komunën e Gjakovës aktualisht veprojnë rreth 450 bletar. Këtë shifër e thot vetë kryetari i shoqatës së bletarëve Flora, Florenda Otaga. Sipas tij, çdo vit më shumë po rritet numri i bletarëve. E sa i përket këtij viti, Otaga thot se kushtet klimatike nuk kanë qenë të përshtatshme për këtë veprimtari, gjë që ka ndikuar edhe në uljen e prodhimit të mjaltit. Bletarët kim pas ankesa, për shkak mungesës produktit kërësor mjaltës. Se edhe si vjet, pra edhe si vjet, e njëta gjo, si kur vjet edhe par vjet, është edhe si vjet. Munges e theksune e produktit bletve kërësor që është mjalti. Për shkak kushteve atmosferike, në fillim lakështia, shib gati çdo ditë, pastaj filloi një thatësi e theksume, edhe në kurzoj që të jemi të njohëshëm ato që kemi, me ato produktet bletve që kemi. Nuk është vetëm mjalta, por kemi edhe propolisin, dyllin, polemin ose pjallmin, edhe kemi edhe qumshtin e bletes, kur pi barazojmë edhe bletë e reja, të cilat i shumëzojmë, edhe subvencioni i qeverisë, edhe grantet dikuj qeveritare, të sa edhe ndihmesa kuvendit komunal Gjakovës për kaqësisht drejtorisë për shpëdhimin për bujqësi, edhe ajo ku për mbledhëm, dhe diku, dhe repozitive më stelë dishka dhe fitim. Mungesa prodhimtarisë së mjaltit ka bërë që këtë vit të vështirësohet edhe plotësimi kërkesave për konsumatorët e këtij produkti. Kështu thot udhëheqësi i kësaj shoqate. Nuk kemi produkt mjaftueshëm për të plotësuar nevojat e klientëve tonë. Për momentin mundet me pas mjalt, por mjalti deri ne kemi qef mjalti në zonë mjaltin që të kemi gati gjithë kohën për nevojat e klientëve se mjalti si produkt është kushton. Klientët nuk kanë mundësi që ta marrin me rezervu, për atë arsye edhe mund kur ai ka nevojë mund ta mos ta gjej. Pavarësisht këtyre vështirësive, ai na tregoi edhe për bletarët të cilët kanë arritur të kenë një sezon të suksesshme. E një ndër ta shkëlzen Zhuja. Nuk mund të themi se ka qenë vit i dobët. Esenca e suksesit në bletari është kur bletarët i mojnë bletë forta, shoqëritë e forta. Vetëm shoqëria fortë jep produkte. Edhe kur koha kushtet klimatike nuk janë as shumë të mira, atyre shoqëria e fortë me gjitha të punën edhe në ato kushte. Si vjetë ka qenë viti mesatarës, mund të themi që ka qenë viti dopt. Rezultatet nuk janë edhe as të mira, po me gjitha të bletari nuk ka humbje. Në mes tjera është Otaga tregoj se po rritet interesimi femrave që të meren me bletari. Madja i tha se pjesmarja kësaj kategorie në trajnimet të cilat ai ligjëron është e madhe.